Mbërmjet gjithëve ne shihim në Klinika 24 se çdo të shtunë vazhdoj të jem me mjek të Spitalit Kontinental me një mjek endokrinologe sot Violeta Hoxha mirëseerdhën në studio. Mirëse ju gjeta, është kënaqësi që të jem në studio me ju dhe në një emision kaq të ndjekur për të gjithë teleshikuesit në lidhje me trajtimin e temave të shëndetit. E rëndësishme është japim informacion edhe këshilla. Që më tepër në vitin e fundit e kuptuam doktorisha që shëndeti vjen gjithmonë i pari, megjithëse duket sikur jemi çliruar pak. Të shpresojmë gjithmonë e më për mirë, prapë të themi COVID-i ngelet, si të thuash, fjalë e temave të përditshme dhe ju mjekët endokrinolog, sidomos tek ata pacientë që kanë vuajtur edhe me diabet apo probleme të tjera kronike të tiroidit, duhet ishin më të kujdesshëm, të them në lidhje me COVID-in apo jo? Normalisht kjo ishte një pandemi e papritur, asnjë nuk e kishte parashikuar, jo vetëm tek neve, po edhe në rang botror. Na gjeti pak të papregatitur, jo vetëm ne mjekët e Shqipërisë, por mjekët në të gjithë botën. Ishte një problematik mjaft e shprehur, një problem i shfaqur në mënyrë të menjëhershme dhe ndoshta duhet të ishte një virus tinzar, që e kanë quajtur. Tamam, një virus tinzar ose një koler, siç u përshkrua në shumë media, por nga kjo, nga ndjekja një vjeçare e pacientëve, u munduam dhe nxorëm disa mësime në lidhje me përkujdesjen e pacientëve me shumë komorbiditete të tjera, përfshirë këtu dhe diabetin dhe problemet e tjera endokrine, por edhe problematika dhe sëmundjet të tjera që e bashkëshoqëruan këtë virus. Megjithatë, ishte një periudhë që patëm shumë humbje, edhe në pacient, patëm humbje edhe në kolegët tanë. Por edhe në kolegë. Por, gjithmonë do mundohemi që të ecim përpara, të trajtojmë sa më mirë pacientët dhe të jemi fitimtar ndaj kësaj lufte që akoma s'ka mbaruar. E rëndësishme gjithmonë të jemi vigjilent dhe të kujdesshëm. Nga emisioni gjithmonë doktoresha mjekët thonë më mirë një alarm i kotë, se sa të kemi një diagnozë të vonuar dhe të trajtuar. Dhe ju në ato që kanë biseduam, gjithmonë e vura re kishit ato kontrolin e hershëm të diabetit dhe kështu zbulova dhe temën kryesore. Ne kemi folur erpasere në emisionin tonë për diabetin, a është një sëmundje kronike që personit i duhet të bashkjetoj, me të edukoj veten, të jetoj, si të thuash, me disa regula dhe në fakt jo vetëm ai, po edhe familjarët e ti, rreth e qark. Aq më tepër ju, si mjek, e ndjeni dhe këtë lidhjen, sepse dikush që vuan nga kjo sëmundje patjetër e ka kontaktin shumë të afërt me ju. Që mund të themi në këtë vit për diabetin, doktoresha? Diabeti është një sëmundje kronike, është një problem i madh i shëndetit publik në rang botror, ka një prevalencë të lartë, është një sëmundje e cila ka dhe një barrë në ekonominë botërore. Është një sëmundje e cila shoqërohet me çrregullimin e metabolizmit të karbohidrateve, në metabolizmin e yndyrnave dhe në metabolizmin e proteinave. Duke ndikuar në të gjitha këto, është një sëmundje multifaktoriale. Duke u shoqëruar dhe me sëmundje të tjera bashkëekzistuese, bëhet edhe më i vështirë për t'u trajtuar, bëhet edhe më i shtrenjtë për t'u trajtuar dhe me një kosto të lartë për trajtimin e komplikacioneve, prandaj na del detyra që ne të jemi sa më të kujdesshëm në diagnostikimin e hershëm të diabetit dhe në këtë mënyrë, duke diagnostikuar herët, e trajtojmë atë më mirë dhe nuk arrim deri në shfaqjen e komplikacioneve të cilat janë ajo që ka ju mjekët, gjithmonë në vizoni janë të themi të kemi një zgjatje në kohë sa më të largë të shfaqjes të komplikimeve që jep diabeti dhe kjo vjen falë të themi një diagnostikimi të hershëm, po dhe një ndjekje të regullt. Me kamerën në News 24, kemi qënë në Spitalin Kontinental, ju kemi parë në një moment pune, ndjekim të shojnë dhe teleshikusit dhe këthejmë në studio. Thank you.
ku jemi në studio, në fakt ishit me një pacient relativisht të themi të moshës të tretë. Megjithatë ajo që po vije tre, përveç të themi prekjes tek fëmijët që e diskutojmë pastaj edhe me pediatër endokrinologët, po vije tre një prekje e madhe e moshës së re nga diabeti. Mund të flasim diçka më tepër për këtë, çka ka ndryshuar në dekadat e fundit që kemi këto shifra? Atëhere, vitet e fundit kemi një rritje të prevalencës së diabetit kudo në botë. Normalisht, si pas të dhënave të fundit të IDF-s, numërohen rreth 170 milion diabetik në botë. Në Europë janë rreth 59 milion. Parashikimet janë të frikshme. Mendohet që në vitin 2025 këto shifra mund të arrijnë në 68 milion. Në Europë. Pse, doktoresha? Ndoshta nga ndryshimet të mënyrës jetesës, obeziteti, faktor të tjerë bashkëqyrues, inaktiviteti fizik dhe sëmundit të tjera bashkëqyruese që bëjnë të mundur shfaqjen e diabetit. Ne jemi një vend i cili ka një prevalencë të lartë të diabetit, sipas të dhënave të fundit, vendi ynë është me një prevalencë diabetit tek 11%, 11.1%, me një numër diabetik është në të gjithë vendin prej 237.000 diabetik, të cilët duhet të jenë në një ndjekje të kujdesshme dhe në një kujdes si ndaj kontrollit të diabetit, ashtu edhe ndaj komplikacioneve që ka dhënë diabeti. Ku ja rekomandoni ose ku rekomandoni ju tek një popullsi adulte shëndetshme një matje të diabetit në mënyrë që të zbulohet sa më herët? Atëherë që të kemi një zbulim sa më të hershëm të diabetit, ne duhet që në radhë të parë të bëjmë matje të glicemisë dhe rekomandimet janë tek një person i cili ka anamnezë familjare për diabet, do me thënë ka persona të gradës parë me diabet në familje, tek persona të cilët kanë histori për sëmundje kardiovaskulare, tek persona që vuaj nga hipertensioni arterial, duhet matur niveli glicemisë, tek persona të cilët janë obez, ka një obezitet morbid, dhe duhet vlerësuar her pas here, të gratë të cilat kanë kaluar diabet gestacional ose diabet gjatë shtatzanis, duhet matur të pak të njëherë në 3 vjetë mbas shtatzanis, duhet vlerësuar niveli glicemis, të këtë gjithë personat si pas rekomandive të fundit të Shoqatës Amerikane të diabetit, të kjo position statement është thënë që të gjithë personat mbi 45 vjeç duhen vlerësuar për diabetin. Të paktën një herë në vit një matje sheqerit ose glicemisë siç e quani. Jo, dhe ndërkohë tek personat të cilët janë të smur me sëmundje kronike, për shembull me HIV/AIDS, me probleme të tjera, sëmundje bashkëqyrruese, është e rekomanduar edhe matja e diabetit për të vlerësuar dhe për të përcaktuar sa më herët këtë diagnozë. Diagnozat. Dhe pikërisht për këtë dhe Spitali Kontinental ka menduar dhe ka përgatitur një paketë për të gjithë ata që shqetësohen për shëndetin e tyre dhe duan të dinë ku janë të themi me diabetin. Ne ndjekim dhe kthehemi në studio me doktoresh Violet. Paketa e diabetit. Glicemi esëll. HbA1c, azotemi, kreatinemi, SGOT, SGPT, bilirubin totale, acidi urik, albuminemia, konsult endokrinologu, doktoresh Violeta Hoxha, çmimi në ofertë 5500 lek. Përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental, duke zgjedhur mjekët më të mirë dhe çmimin preferencial. Kujdesuni për shëndetin, rezervoni tani në 069-700-4000. 069-700-1000. Adresa, Lagja Alidemi, tek ish poligrafiku, Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Me doktoresh Violeta Hoxha nga Spitali Kontinental, ne sapo kemi filluar të prekim problematikën e diabetit, sidomos doktoresha nënvizoi momentin kur secili nga ne duhet rregohet i kujdesshëm dhe të arrit të bëj atë që mjekët e quajnë kapje në kohë për të mos vazhduar pastaj me situatat agravuara apo dhe me komplikacionet që ju i quani akute dhe kronike, të themi ato që shfaqen menjëherë dhe ato që duan një kohë më të gjatë, doktoresha. Që të mos arrim të komplikacionet, sepse duke thënë për komplikacionet akute dhe kronike të diabetit, ndoshta njerëzit fillojnë të mërziten, mendojnë që
në qofë se unë kam diabetin, u shfaqen tashmë komplikacionet. Një smur me diabet, në qofë se kujdeset që në fillimet me, për kontrolin e diabetit dhe ndjekjen e tij afat gjatë, komplikacionet ndodhin shumë vonë ose nuk ndodhin. Do me thënë, një person me diabet, në qofë se kujdeset dhe mban hemoglobin të glukozuar tek 7%, nuk jep komplikacionet të diabetit dhe është, kjo, është një gjë për të theksuar. Para se të shfaqet komplikacionet e diabetit, duhet të jemi shumë të kujdesshëm në një kontrol shumë të mirë të diabetit, duke e monitoruar atë me matjet e glicemive kapilare ose me matjet e glicemive në gjak, dhe si pas rekomandimeve, këto duhet mbajtur më pak se 126 tek kur diabeti është shfaqur, dhe më pak se 200 e glicemis 2 orë mbas ushimit, kur glicemia e sëllë është mbi 126 dhe kur glicemia 2 orë mbas ushimit është mbi 200. Në fakt, mjekët gjithmonë e theksoni këtë mbajtjen e të themi me norma dhe këto, megjithatë përdikoj që vuan nga kjo sëmundje vetë vënja e diagnozës dhe marrja vesh që kanë një sëmundje të tillë është një traumë. Të themi dhe pastaj të gjitha ajo pjesa tjetër që do ju duhet të jetojnë me disa kufizime të themi, sepse vetë sëmundja e ka këtë. Si e shini ju tek pacientët tuaj? A kemi ne pacientë të rregull që i zbatojnë këto që ju tha doktoresha dhe që kanë vite që vuajnë dhe kanë zbatuar atë rregullin sipas librit që quhet dhe komplikacionet nuk u kanë ardhur ose u vjen shumë vonë? Sigurisht, kemi pacientë që janë shumë të kujdesshëm, që bëjnë një jetë ose kanë ndryshuar, kanë modifikuar stilin e jetës edhe bëjnë një jetë shëndetshme, që mbajnë një kontrol të diabetit dhe komplikacionet ose nuk janë shfaqur ose janë vonuar në kohë. Dhe kanë shumë vite me diabet dhe nuk kanë komplikacione. Ka dhe nga të pacientë që kanë filluar të shfaqen komplikacionet dhe ne theksojmë kontrolin e rregullt të diabetit gjatë kohës, sepse ul riskun e komplikacioneve si mikrovaskulare, si makrovaskulare, ashtu edhe riskun e komplikacioneve akute të diabetit. Ti përmendim ti themi pa pak kush janë akutet edhe kronike dhe pastaj ndalemi pak tek ajo që quhet diabet dhe ushqyerje, sepse lidhja është absolutisht e ngushtë. Patjetër. Te komplikacionet akute të diabetit kemi dy grupe komplikacionesh, komplikacionet të hiperglicemisë dhe komplikacionet të hipoglicemisë. Komplikacionet të hiperglicemisë kanë të bëjnë me komën diabetike ose acidoketozën, me acidozën laktike dhe me komën hiperosmolare jo ketotike. Që të gjitha këto janë terma në fakt që ne një gjuhë janë si rezultati niveleve shumë të larta të glicemis. Ka që arrim ta kuptojmë. Ndërsa komplikacionet akute nga hipoglicemia është kur niveli glukozës bie, është i ulët dhe paraqitet me një shfaqje shumë të shpejtë tek personat të cilët vuajnë nga diabeti, si pasojë trajtimit, si pasojë mos ngrënjes, si pasojë aktivitetit të tepërt fizik në kohën që janë në trajtim, duke mos koordinuar aktivitetin fizik me marrjet ushqimore dhe dozën e mjekimit, dhe mund të ndodhin që këto bëjnë nga hipoglicemi të lehta me ulje relativisht të nivelit të glicemisë deri në komë hipoglicemike, të cilet janë të detyruar të paraqitet në urgjencë spitalore. Pra në të dy rastet kemi ekstreme që ajo që i lidhë është fjala komë dhe është, kjo është realisht një urgjencë mjekësore pastaj. Dhe këto prandaj quhen komplikacione akute dhe duhen trajtuar me urgjencë. Komplikacionet kronike të diabetit i kemi komplikacione mikrovaskulare dhe komplikacione makrovaskulare. Komplikacionet mikrovaskulare janë ato që shfaqen të parat dhe kanë të bëjnë me dëmtimin e enëve të vogla të gjakut, kudo që janë të vendosura në trup. Më e para që shfaqet nga komplikacionet mikrovaskulare është dëmtimi retinës. Mm. Ka shumë pacientë të cilët... Ajo që quhet retinopatia diabetike. Dhe kemi trajtuar në fakt edhe si çështje veçantë në emision. Shfaqja e retinopatisë diabetike bën të mundur dhe mos ndjekja mirë nga ana e diabetologut dhe endokrinologut, bën të mundur shfaqjen deri në verbim të dëmtimeve të syve tek personat me diabet. Prandaj duhet që tek personat të cilët kanë diabet tip 1 ose diabetin e fëmijëve, kontrolli për retinopatin diabetike të bëhet të paktën
5 vjet mbas fillimit të sëmundjes, të bëhet një pundus të okuli, sipas rekomandimeve të fundit të shoqatës amerikane të 2021-shit të shoqatës amerikane të diabetit, ndërsa për personat me diabet tip 2 duhet bërë që në momentin e diagnozës, sepse mund të ndodhë që t'jenë në fazën e prediabetit dhe kanë ndodhur dëmtimet mikrovaskulare të syrit dhe retinopatia, prandaj duhet vlerësuar që në fillim. Pra okulisti një, do me thonë lidhja endokrinolog me okulist. Më te? Kemi dëmtime të veshkës, ose nefropatia, nefropatia diabetike, e cila është lidhur me, në radhë të parë me fillimin e albuminuris, që mund të jetë në kuadrin e mikroalbuminuris ose makroalbuminuris, dhe më vonë në uljen e filtrimit glomerular dhe shfaqjen e smundjes renale kronike. Kjo shfaqet 20-20% të rasteve të smur me diabet, nefropatia diabetike, dhe kërkon trajtimin njëkohësisht nga endokrinologu, nefrologu, me qëllim që të kemi një kontrol sa më të mirë të diabetit, me qëllim që të ulet risku për këtë komplikacion, dhe edhe në qoftë sa i shfaqur, kur kemi një kontrol të mirë të diabetit, kontrol të mirë të tensionit dhe të yndyrnave, ulim riskun për progresionin, ose për ecjen, edhe kjo që në fillimet e diagnozës duhet... Mund të ndodhë që mund të shfaqet në fillimet e diagnozës, mund të shfaqet 5-6 vjet pas fillimit e sëmundjes, deri në vazhdim. Kështu që dhe për të themi nefrologun, për sëri duhet jemi në alert dhe duhet të kemi një lidhje të ngushtë. Sigurisht, sigurisht. Po, diabet dhe sëmundjet kardiovaskulare, se ju dëgjova për mundot hipertensionin dhe... Po, pa tjetër do të themi, ne kemi... Tek dëmtimet mikrovaskulare, kemi edhe dëmtimet të këtyre nervave periferik, ose të fijeve nervore të vogla, të cilët mund të japin dëmtimet të nervave dhe shfaqje të këmbës diabetike dhe të plagëve, infekcionet të shpeshta, nga ndryshimet e mikroqarkullimit dhe ndryshimet në qarkullimin e gjakut që furnizojnë nervat, dhe këto janë dëmtimet mikrovaskulare, ndërsa dëmtimet kardiovaskulare janë dëmtime makrovaskulare, do me thënë, janë enë të gjakut të mëdha që dëmtohen në këtë situatë, dhe janë dëmtimet e enëve të gjakut që furnizojnë trurin dhe enëve të gjakut që furnizojnë zemrën. Edhe këto janë me një kosto të lartë për shëndetin publik. Ato të dëmtimit enëve të gjakut që furnizojnë trurin mund të shoqërohen me hemorragji cerebrale ose tromboza cerebrale, deri në hemorragji cerebrale ose tromboza cerebrale. Pra kthehen edhe në rrezik për jetën. Sigurisht. Dhe në këtë rast janë dëmtimet e enëve të gjakut të mëdha, ku tashmë dëmtimet e vogla kanë ndodhur dhe janë gjatë dhe dëmi është bërë. Ndërsa kur dëmtohen enë të gjakut që furnizojnë zemrën, enët koronare, shfaqet infarkti, shfaqet sëmundja ishemike zemrës me dëmtimet të furnizimit, të cilat duhet të zgjidhen në një farë mënyre me kardiologun në përmjet trajtimeve njëkohësisht nga endokrinologu e ekuilibrimin e diabetit, dhe nga kardiologu në periudhën e parë ose në fazën e parë mund të bëhet PTCA dhe stende për të zhbllokuar enë të gjakut të dëmtuar, të mbyllura. Se mund të ketë nevojë edhe në... Sigurisht. Edhe në personat me diabet kanë 4 fish risk më të lartë për të bërë infarkt, se sa një person tjetër i të njëjtës moshë që nuk ka diabet. Rreziku që ka dhe përqindja që ka e lartë. Është e lartë. Dhe në këtë rast, mund të bëhet ose PTCA urgjence dhe të zgjidhet problemi i ngutshëm, ose mund të bëhet bypass aortokoronar që është ndërhyrje kirurgjikale për të korrigjuar këtë dëmtim makrovaskular. Po ashtu edhe enë të gjakut të periferisë mund të ndodhë që të blokohen, ato që furnizojnë ansi, do me thënë, dhe kur blokojnë enë të mëdha, quhet arteriopatia obliterante, në këtë rast mund të bëhen ndërhyrje me anë të stendeve ose me anë të bypasseve që bëhen nga doktori angiolog. Me këtë që po dëgjoj, të themi kjo pengesat, apo të themi disa kufizime në ushqim duken si e keqja me vogël, krahasuar me çka të gjithë të dëme afat gjata që ju përmendët, dhe sidomos të gjithë të lidhje që endokrinologu, pacienti duhet të kenë me të gjithë të specialitet e tjera, nefrolog, kardiolog, të themi okulist, apo neurolog, angiolog, angiolog, për kapilarët e gjakut që dëgjova. Megjithatë, të flasim edhe pak për ushqyerjen dhe aktivitetin fizik,
dhe më pas do të kemi mundësi të përgjigjemi edhe disa mesazheve që kanë ardhur, sepse duke qënë se janë rritur shifrat, gjithmonë ka interes dhe ka pyetje specifike, sepse se cili e përjeton këtë sëmundje personalisht të themi dhe si të shfaqet tek njëri, mbase nuk shfaqet e tjetri dhe ju do të na thoni më tej më vonë. Në trajtimin e diabetit janë tre halka kryesore, është modifikimi stilit jetës që ka të bëjë me dietën dhe aktivitetin fizik dhe terapia ose mjekimi që mund të bëhet si pas llojit të diabetit, mund të bëhet me peroral ose me antidiabetik oral dhe me insulinoterapi. Kjo në varsi të personit dhe mjekimi është i individualizuar. Pikërisht këtë doja të thosh. Në lidhje me dietën, tek modifikimi stilit jetës, ne do themi që diabetikët u këshillohet një jetë e shëndetshme me përdorimin më shumë të zarzavateve, qumësh produkte të qumshit, por me nivellet ulta të yndyrës. Mund të përdoren fruta, por jo në sasi të tepruar, të gjitha llojet e frutave të rrumbullakta, duke përfshirë moldar, portokall, limon, mandarin, kajsi, të gjitha janë të rekomanduara, diku te 300 gramshi në ditë, të ndara në vakte, por jo me vaktet ushqimore, por në mes të vakteve. Midis, midis vakteve ushqimore, dhe aktiviteti fizik mund të jetë, ose nga rekomandimet, është nga 150 minuta deri në 300 minuta në javë. Ju dëgjova kur përmendët koma diabetike, përmendët nga aktiviteti fizik i tepruar. Pra pas ka edhe disa rregulla në aktivitetin fizik, ose nga mos ushqyerja si duhet, pra dhe e ngrëna paska orare të caktuara të themi edhe përveç asaj tepris edhe mos ngrënja bëka po dëm tek këta persona. Personat të cilët janë me diabet dhe marrin trajtime me antidiabetik oral ose me insulinoterapi kanë një sasi të caktuar të kalorazhit që duhet të marrin në vakte të caktuara që janë vakte të mëdha, mëngjesi, dreka dhe darka dhe vakte të mesme, si që përmëndëm që janë vakte të frutave me nga 100 gram fruta në mes të vakteve. Po aktiviteti fizik kur rekomandohet, ka ndonjë lidhje mëngjes mbas dita apo kur ta shikoj personin? Jo, mund të rekomandohet kur ai e ka të mundur, vetëm se duke menduar që ka persona që për shembull sot nuk kanë bërë aktivitet fizik ose nuk kanë ndërmend të bëjnë aktivitet fizik, atëherë sasia e ushqimit që do marrin është më e pakët në krahasim me ditët që ato kanë intensitet ose shtim të aktivitetit fizik. Mund të marrin një sasi kalorazhi pak më të madhe sepse sot unë duhet të ecë dhe duhet të shkoj deri në një, domethënë duhet të bëj kaq minuta aktivitet fizik. Pra ecja hyn te aktiviteti fizik, aktiviteti fizik i rekomanduar. Gjithashtu edhe doza e mjekimit, nëse një person që ndron dhe bën jetë sedentare, është gjithë ditën para kompjuterit, do marrë një dozë më të vogël të mjekimit në momentet që është duke qëndruar inaktiv, ndërsa kur bën aktivitet fizik dhe ka ndërmend që sot të bëj aktivitet fizik, do uli pak dozën e mjekimit, dozën e insulinës ose dozën e peroralve, për arsye se dhe peroralet e ulin, ose edhe insulina e ulin diabetin, medikamentet nga goja, por edhe aktiviteti fizik e ul nivelin e glicemisë. Dhe në këtë rast ka një risk të madh për hipoglicemi. Ne themi të kontrollojmë diabetin, por dhe të ulim riskun për hipoglicemi, sepse mund të na shërbejë si një kaskadë për aktivizimin, do me thënë hipoglicemi, hiperglicemi, duke e futur të smurin në një cirkulus vicios dhe nuk kemi të mundur një kontrol korekt të diabetit dhe mund të kemi komplikacione të tjera që mund të qojnë në komplikacione kardiovaskulare si pasoj e hipoglicemis nga stresi adrenergjik. Nga mbingarkesa. Nga mbingarkesa. Nga këtu që ju thatë, unë kuptova që ajo thënia që thonë gjithmonë endokrinologët që një person që jeton me diabetin duhet të bëhet edhe mjeku i vetes, sigur, absolutisht që nga shumë e vërtet, sepse se cili si pas gjëndjes që është, duhet i reguloj vetë oraret dhe sasit e ushqimit. Ju jeni mjeke endokrinologë dhe përveç diabetit, keni një gamë tjetër të gjërë të sëmundjeve të themi të gjendrës steroide dhe pikërisht një paket tjetër e përgatitur nga Spitali Kontinental i përket kontrollit të tiroides. E ndjekim pak publicitet dhe kthehemi në studio. Paketa e tiroides, TSH, FT3, FT4, ekografi e gjendrave tiroide, konsult endokrinologu doktoresh Violeta Hoxha. Çmimi në ofertë 6000 lek. Përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental, duke zgjedhur mjekët më të mirë dhe çmimin preferencial.
Kujdesuni për shëndetin. Rezervoni tani në 069-700-4000. 069-700-1000. Adresa Lagja Alidemi, tekish poligrafiku, Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Jemi në këtë pjesë të dytë me doktoresh Violeta Hoxhë nga Spitali Kontinental, mjekë endokrinologe. Për gjatë pjesës së parë ne folëm kryesisht për të sëmurët që i duhet të jetojnë me diabetin dhe kujdesin që duhet ta kenë ata në të gjithë jetën e tyre, sepse kjo sëmundje nënvizon doktoresha prek apo sjell komplikacione si afat shkurtra, por edhe afat gjate, por që rrezikojnë jetën. Kështu që nëse kemi një ndjekje të rregullt, të komplikacione shfaqen vonë dhe kanë mundësitë mos të shfaqen fare në rastet më të mira. Gjithsesi, doktoresha, për të themi, nuk po quaj thjesht trajtim, po quaj ndjekje, sepse pikërisht kjo lidhje ngushtë me mjekun dhe të themi bërja e testeve dhe analizave shpesh apo vajtja e konsultave tek mjekët e specialiteteve të tjera kërkon gjithmonë një kontakt të ngushtë dhe përveç insulinës a flitet për metoda apo të reja mjekimi në botë vitet e fundit edhe sepse dihet edhe vështirësia orare të bërjes insulinës? Tani, kohët e fundit, kanë dalë insulinat të cilët kanë efekt të zgjatur ose preparatet të tjera të cilët mund të bëhen njëherë në javë, si që janë preparatet e GLP-s, të cilat ulin nivelin e glicemis. Që të kenë një lloj lehtësie, duke i lehtësuar pacientët dhe duke qenë duke i përshtatur ato me oraret që ato e kanë të mundur për t'i aplikuar. Si insulinat, ashtu edhe preparatit antidiabetik, të cilët janë në disa grupe, preparatet e gjeneratës parë ose ato që fillohen që në fillim janë është metformina, është preparati parë që fillohet në trajtimin e diabetit, mund të bëhet kombinimi preparateve midis metforminës dhe sulfanilures me glipiridin, glimepiridin, gliburidin e kështu me radhë. Që të gjithë ata që jetojnë me diabetin i njohin patjetër. Sigurisht i njohin si preparate, mund të kemi kombinim me preparatet e glinideve, tioglidazoneve, mund të kemi përdorimin së fundmit të këtyre së GLT2-shve. Pra jo që kuptova unë nga gjua mjekësore, është që pas ka disa lloj insulina shtërja që thjesht zgjasin në kohë, do me thënë nga një insulin të këtjetra. Sigurisht, ka insulinat, këto insulinat bazale të fundit që janë, kanë efekt mbi 24 orë, ka efekte 36 orë dhe 28 orë, që është tuzheo dhe gluteku, të cilët dhe u përshtate në orare dhe të pacientve, dhe mbaj një variabilitet glicemik më të qëndrueshëm gjatë 24 orë që të këto pacient. Para se të kalojmë të disa mesaje që kemi përgjithur, cilat janë këshillat që ju, doktoresha, ju jepni pacientve tuaj? Unë do të thoja një monitorim të rregullt të diabetit me anë të matjes së glicemis kapilare që mund ta bëj secili me aparatin e glicemis. Në shtëpi, po të gjithë janë të pajisur dhe gjithmonë të flitet. Sigurisht, pjesa më e madhe e pacientëve janë të pajisur dhe matja e glicemis venoze që bëhet në të gjitha poliklinikat dhe në qendrën tonë, domethënë në spitalin tonë, dhe ndërkohë matja e hemoglobinës së glukozuar që tregon kontrollin e diabetit 3 muajt e fundit ose ngopjen e me glukozë të hemoglobinës. Një herë në 3 muaj, ja? Nuk është e thënë njëherë në 3 muaj. Rekomandimet e fundit të Shoqatës Amerikane të Diabetit të 2021-shit kanë bërë një klasifikim. Ne do të masim 2 herë në vit hemoglobinën e glukozuar tek personat të cilat me glicemit kapilar ose venoze, diabeti është pothuajse i ekuilibruar, do me thënë me vlera relativisht të mira. Ndërsa, do matet 4 herë në vit, do me thënë çdo 3 muaj, tek personat të cilët janë diagnostikuar për herë të parë dhe akoma nuk e kanë arritur atë nivelin e kontrollit glicemik, tek personat të cilët kanë luhatje të glicemive dhe që nuk janë për herë të parë, por që kanë luhatje të glicemive dhe nuk e kanë të kontrolluar me glicemit kapilare dhe me glicemit venoze, dhe tek personat të cilët janë me smundje bashkëekzistuese dhe që nuk e kanë të kontrolluar mirë diabetin, për të bërë një kontroll sa më të mirë glicemik,
dhe për të ulur riskun për hipoglicemi tek personat e moshuar. Sidomos tek mosha e tretë, që mund tjetë edhe më e rizikuar. Mirë, shohim mesazhet? Nëse do të kemi mundësi t'i lexonim bashkë edhe ka mamin vua nga diabeti dhe përdor insulinën, ka ulje diabeti deri 70, si mund ta shmang? Kjo ndodh një herë në 2-3 ditë, është ajo që ju that, doktoresha, që kanë gjithmonë. Atëherë, duhet në radhë të parë të bëjmë një përshtatje midis marrjeve ushqimore dhe dozës së insulinës. Varet nga mosha e pacientit, në qoftë se glicemit janë të 70, ne mund të ulim dozën e insulinës, mund të modifikojmë, sepse nuk ka cilësuar emrin llojin e insulinës që përdor, dhe në qoftë se do ishte, mund të merrnim një insulin bazale me veprim të zgjatur dhe të analoge dhe të ulnim dozën e insulinës, dhe besoj që risku për hipoglicemi do jetë më i ulët tek ky person, tek zonja. Duhet të mëson të bëjnë atë të bëjnë mjeku i vetes, si përshtatin vet dozat, sigurisht që edhe mendimin e mjekut, në qoftë se ato nuk arrin ta bëjnë këtë kalkulin. Në kontaktin me mjekun mund patjetër, ashtu po, duke që zonja ishte moshe, sepse thoshte mamin, ka mamin që bjetjet moshe tretë. Kështu që risku i hipoglicemis është mjaft i rrezikshëm për këtë mosh, kështu që duhet që urgjentisht të uli dozat, ose të shtoj. Gjithsesi, dhe nëse kanë me rak vet, një mesazh dhe një me mjekun mund ta ndihmoj. Ku ndryshon diabeti tip 1 me diabetin tip 2, doktoresha, dhe po kafja si ndikon te diabeti? Sigurisht, diabeti tip 1 ndryshon nga diabeti tip 2. Diabeti tip 1 është diabeti i të rinjve, është si rezultati dëmtimit të qelizave beta të pankreasit ose destruksionit, themi neve në gjuhën mjekësore, nga një proces autoimun. Dhe është një sëmundje e cila shoqërohet me mungesë absolute të prodhimit të insulinës. Dhe quhet diabet tip 1 dhe quhet ndryshe, quhesh më përpara insulinovartës, për arsye se është domosdoshmëri përdorimi i insulinës, nuk mund të përdoren preparate orale. Duke qenë se trupi nuk e prodhon më, nuk e prodhon fare dhe ajo që është deficiencë absolute duhet zëvendësuar. Ndërsa diabeti tip 2 është diabeti që shfaqet mbas moshës 40 vjeç, ka raste që shfaqet edhe në moshat më të reja, që kanë obezitet, që kanë histori familjare për diabet, është përqindja më e lartë e diabetit, është 90-94% e përbën diabeti tip 2, kurse diabeti tip 1 e përbën 5-10%. Diabeti tip 2 është diabet i cili shfaqet tek moshat mbi 40 vjeç, është deficiencë relative insulinës, do me thënë kemi ulje të prodhimi, ulje të sasis së qelizave të pankreasit që prodhojnë insulin, do me thënë dëmtim të tyre, po dëmtim në mënyrë progresive, jo dëmtimi me një hershëm, si që ndodhë nga dëmtimi tek njëshi, dhe kemi përveç uljes së sekretimit të insulinës, kemi edhe mosveprim të insulinës në periferi. Dhe ky mosveprim shoqërohet me insulinorezistencë që përbën diabetin tip 2. Pra jo gjithmonë kanë nevojë për insulin këta persona, në ndryshim nga ti. Po një për person, sa kafe mund t'i lejojnë pa sheqer sigurisht? Normalisht një kafe në ditë është e rekomanduar. Një kafe në ditë, kështu që mos e kufizoni fare se mbas edhe trëmbe, në doktoresha, dhe diabeti tip 2 është edhe më të mëdhaja se sa i rekomandon mjeku. Ka raste që personat me diabet tip 2, kur i thua filloj insulinën, mendojnë në fundin, do me thënë fillimi insulinoterapisë, mendojnë shumë të frikshëm. Insulina mund të fillohet në diabetin tip 2, kur kemi një hiperkatabolizëm, do me thënë një rënje në peshë të këta persona, kemi shenja të shprehura dhe nivellet të larta të diabetit. Insulina fillohet kur hemoglobina e glukozuar është mbi 10% dhe glicemia esëll është mbi 300. Në këto raste do fillohet insulinoterapi për ta kontrolluar. Gjithsesi pa matje nuk bëhet asgjë, kështu që duhet. Ka shumë shqetësime kur diabeti është 131 para buke dhe 207 pas buke, si të veprojmë? Atëherë, diabeti është relativisht i kontrolluar, por jo i kontrolluar shumë mirë. Do me thënë, ajo mesatarja që është 100, apo jo? 126. Atëherë, vlerat nuk janë shumë të pakontrolluara në këto nivele, por lehtësisht. Duhet pasur më shumë kujdes me dietën dhe aktivitetin fizik me qëllim që të ulen parametrat dhe të jenë pasur nevojë pastaj për mjekime, kështu që dieta, aktivitet fizik dhe pastaj ndryshimi i stilit të jetës. Sigurisht, është ndërhyrja e parë që bëhet. Dhe pastaj mund të fillohet një mjekim, qoftë edhe në fazën e prediabetit dhe pa u shfaqur, mund të fillohet edhe një mjekim për të bërë
më sensi, më të ndjeshme veprimin e insulinës në periferi. Dhe pastaj dhe mund të ndërpritet e shë lidhja shumë e gjatë, për fatë ke që kemi një sëmundje që je detyruar të jetosh me të për gjatë gjithë jetës, kjo është ajo që ju thoni, apo jo, doktorisht? Sigurisht, sigurisht. A ka diabeti rrezik për jetën? Doktorisht, ato që kanë dëgjuar personat, për fatë ke që kanë qënë ato që ju thatë, rrezik për insult cerebral, infarktin, të themi retinopatin diabetike, dhe ajo fjala rrezik për jetën, sidomos në këto momente, i trëmb këta persona. Atëherë, një person me diabet, duke e pasur këtë sëmundje, duhet mësohet të jetoj me të, të kujdeset, si për të mënjanuar komplikacionet akute që shoqërohen me koma hiperglicemike ose hipoglicemike, që mund të përbëjnë rrezikshmëri për jetën, ashtu edhe me komplikacionet kronike, makrovaskulare, si që ishte rasti insultit, ose rasti i sëmundjes, infarktit, sëmundjes koronarit zemrës. Kështu që të mos e bëjmë alarm të madh, por sigurisht që edhe të mos e lëm pas dore, po u kujdesëm për diabetin, komplikacionet ose ato që ndikojnë në rrezikshmërinë për jetën, ulet risku. Ajo, në fakt, nga gjithë emisioni kjo ishte në fakt fjali shumë pozitive për mua, që nëse zbatojmë si që duhet të gjitha regula, komplikacionet vinë bon, ose nuk ndodhin në fakt. Pirja e duhanit andikon të diabetit, në fakt në çdo emision ne themi stop duhanit, nëse për alkoolin ne themi në mënyrë të moderuar, doktor Risha, për duhanin themi gjithmonë stop. Sigurisht edhe për diabetin, si të gjithë faktorët e tjerë, pavarësisht se ka shumë persona me diabet që mund të pinë duhanin dhe e kundërshtojnë këtë gjë, pirja e duhanit është një faktor risku, sigurisht. Nga njëra anë ne marrim ilaçe për diabetin dhe nga ana tjetër pim duhanin që dëmtojmë enë të gjakut, si të voglat ashtu edhe të mëdha, dhe risku për komplikacione sigurisht është i madh. Rritet, pra i risku që ju thatë që ishte 4% mendosht edhe duan pirjen sa mund të 4 fish, jo 4%. 4 fish mendosh sa mund të duke shtuar dhe një faktor tjetër risku. Duke shtuar një faktor tjetër. Po, kemi mesazhe të tjera kur ke përdhe në sy, po nuk është e pjekur shumë si veprohet, a perde, hiqet të fillimin e saj, apo kur piqet vë, pacienti është edhe vuan nga glaukoma, diabetin 168, në fakt është më shumë pyetje për okulist, të themi, normalisht ne mund t'i japim një përgjigje ose një rekomandim, sigurisht, një këshill, patjetër. Normalisht, perdja është një nga komplikacionet e diabetit, do me thënë, në grupin e retinopatis është si katarakti ose perdje që quhet në gjuhën popullore, ashtu dhe glaukoma janë pjesë të dëmtimeve të retinopatis diabetike. Dhe në këtë rast do ndiqet nga okulisti, perdja sigurisht që do hiqet mbasi ka vendosur okulisti që është pjekur dhe është periudha për ta hequr dhe ka ardhur momenti, ndërsa për glaukomën mund të marri ose preparate ose mund të trajtohet sipas indikacionit që ka okulisti në varësi të llojit të glaukomës për me ndërhyrje ose me trajtim medikamentos. Mirë, doktorisha, unë falenderoj që ishe këtu, a komenton pak edhe mesazhin e fundit, sepse gjithmonë unë e them doktorisha që ne këtu nuk vëmë dot diagnoza, po një këshill, patjetër që mund ta japim. Vuaj nga diabeti dhe tensioni i lartë gjithashtu, dyshohen për ngushtim të enëve koronare, kryefjala e gjithë për gjatë gjithë asaj çka ju diskutuat. Përdorimi i ilaçit, unë nuk e lexoj dot, supozoj të jap dhimbje koke. Sigurisht mund të ndodhe që t'jap dhimbje koke, është e zgjerusit e enëve të gjakut, monoqinkua, dhe duke qënë një gjë e tillë, mund të japi edhe dhimbje koke. Por, me modifikimin e dozës, ulljen e dozës, pas duke u konsultuar me kardiologun, sigurisht që kjo mund të mënjanohet. Falenderoj që ishe këtu, doktoresha, sigurisht që për diabetin gjithmonë ka interes dhe gjithmonë duhet folur nga jo çka unë kuptova, ndjekja tek mjeku dhe kontakti me të ishte kryefjala e një, të themi, një jete pa komplikacione, një jetë të gjatë pa komplikacione dhe sidomos ajo që ka thatë për ushqyerjen dhe aktivitetin fizik që bëjnë atë ndryshimin e stilit të jetesës ishte gjithashtu një ndim e madhe për këta persona që ju duhet të jetojnë me këtë smundje. Ndjekje diabetit është një ndjekje multidisciplinare, është nga shumë specialitete, mjek, infermier, edukues dhe dietolog.
Do me thënë, është një ndjekje për të gjitha dhe ndjekjen e komplikacioneve dhe ndjekjen nga afër të personave me diabet, me qëllim që ato të edukohen, që të dinë të ndjekin vetë diabetin. Dhe t'i mbajnë ato shifrat që ta t'ju në kontrol. Jerdhi fundi emisionit për sot, ju kujtoj ritransmetimi sot në orën 24 dhe ditën e diel në orën 12:45 në shihemi javës tjetër.